Kryedemokrati Lulzim Basha ka zgjedhur qarkun e Lezhës, një bastioni së djathtës për t'i kthyer përgjigje grupit të kritikëve të tij në parti, të cilës sot përmes Jozefina Topalli dhe Arben Imamit kërkuan mbledhjen e forumeve të PD-s për shkarkimin e tij. Basha u shpreh se vendimi dhe përgjegjësia për listat ishin të tij, teksa shtoi se koha për ndryshim kishte ardhur dhe ndryshimi duhet të vinte fillimisht brenda PD-s, duke i dhënë kështu një përgjigje kundërshtarëve të tij brenda partisë, të cilët i la jashtë listave. Ndjesa nuk mjafton. Duhet ndryshim. Ndryshimi Shqipërisë vjen vetëm duke ndryshuar rreth par veten ton. Unë e kuptova këtë, unë ju pyeta, ju dëgjova, ju më dhatë të drejtë, ju thatë po, ndryshimi fillon nga vetja jonë, dhe unë e fillova ndryshimin nga shtëpia jonë, me ekipin e ri, me ekipin fitues të 25 qeshorit. Ky ishte një vendim i vështirë, pa dyshim, por një vendim i drejtë i marë në kohën e duhur. Fitoria vitit 2017 kërkon ekipin e vitit 2017 dhe unë e zgjodha, e vendosa dhe kam derin t'ua prezentoj. Basha prezentoi në mirëdit kur Binë Lesh kandidatët të Partisë Demokratike. Në fokus të fjalimeve të Bashës ishin sulmet për qeverinë Rama dhe për premtimet e pambajtura të tij. Andon Frokain